E Glo balafaqua sonte me deklaratën e saj Mir Kodrës, për të cilin kishte thënë se 25 vite më parë e kishte ngacmuar seksualisht kur ajo kishte shkuar për të kërkuar punë. Në Big Brother VIP u transmetua e gjithë deklarata e gazetarit, i cili hidhte poshtë deklaratat e saj, duke e ftuar të gjej prova dhe të shkojë në gjykat, pasi ai tashmë e ka çuar çështjen në gjykatën penale për shpifje. Egla pasi dëgjoi deklaratën e tij, tha se ajo merr përgjegjësi për ato se çfarë ka thënë dhe përmendjen e emrit të tij, duke e ftuar atë të qetësohet dhe se pasi të dalë nga shtëpia do të merret seriozisht me akuzën dhe kundër akuzat e palës tjetër.